ka piktur që diellin e bëjnë si një njoll të verdhë, ashtu si ka edhe të tjerë, që falartit dhe inteligjencës së tyre transformojnë një njoll të verdhë në diell, kur mbi të binin lumenj vlerësimesh, kritikash e keshkuptimesh për artin e prodhuar prej tij. Në epokën tonë digjitale e teknologjike, ku duket se vetëm frymshkëmbim do të kryejmë pa nevojën e një fjalë kalimi, edhe format e një arti tradicional si piktura kanë evoluar. Pa erën e bojës në hund, pa një telajo ku të derdhësh shpirtin, por vetëm me një tablet e një laps digital, mund të krijohen mrekullira. Enea duket se e bën më së miri. Ai është student i pikturës digjitale dhe aspirant për të qenë një nga më të mirët e kësaj fushe. Enea na ka sjell në ambientet e Akademisë së Arteve, ku ai studion edhe kalon një pjesë shumë të madhe të ditëve të tij. Ke zgjedhur një lloj zhanri të veçantë për piktura digjitale apo jo? Pse pikërisht këtë zhanër? Po, është një zhanër i cili thembet në Shqipëri nuk është se ka pasur vëmendje të madhe, është vitet e fundit brezat e rinj po sjellin. Kam zgjedhur unë këtë medium sepse është hapi më i lehtë për të arritur diku, që do të thotë. Në pikturën tradicionale ti ke një treg të caktuar, i cili nëse e ndjek, do të arrish një pikë e cila mund të mos jetë aq e kënaqshme, të paktën në Shqipëri. Por piktura digjitale është më zhdërvjellët, mund ta përdorësh në industri në vende më të ndryshme. Mund ta përdorësh në reklama, mund ta përdorësh thjesht si hobi ose mund ta përdorësh edhe në mënyrë më artistike si piktura tradicionale. Prandaj është nga pikpamja e biznesit është më përfituese. Por që të arrish të perfeksionosh lapsin digital, pa tjetër që duhet të kesh dorë edhe me piktura tradicionale, edhe Enea këtë rrugë kanë ndjekur. Enea, ti e ke nisur direkt me piktura digitale, apo të është dashur që herët e para ti bërë skica, sepse e pam që ti punon shumë mirë edhe në skica? Jo, nuk kam nisur me piktura digitale, dhe ishte një medium që e pash më vonë, po normalisht edhe në qofë se ti do të futësh piktura digitale, si fillim duhet të zhvillosh aftësitë teknike në pikturë tradicionale, edhe vizatim tradicional, sepse zhvillon është më vështirë dhe me qenë se është më vështirë, do jesh më i aftë që të kalosh nga njëra fushë tjetra. Enea, nëse në pikturat tradicionale ty duhet vetëm një flete dhe një laps, në pikturat digitale është pak më ndërlikuar. Me çfarë mjetesh punon ti? Në pikturë digitale mund të punosh edhe me gjërat. Mund të punosh edhe me mouse-in nëse do, por nuk rekomandohet sepse diet shumë herë më vështirë dhe nuk mëson ndonjë gjë të madhe. Mund të gjesh në internet online ose vitet e fundit ka filluar të sjellin dyqane në Shqipëri tabletë grafik, të cilët janë si pllaka me një lloj lapsi. Tani çdo pozicion që tele lapsi mbi pllak, ashtu lëviz dhe mouse-in ekran. Tani duke koordinuar me mouse-in në ekran edhe me dorën poshtë, atëherë ti mund punosh si me laps. Nuk është e thjesht për arsyeën e vetme sepse duhet të zhvillosh muskulaturën e dorës. Sepse kur ti je mësuar gjithë këto vite të punosh në letër, je mësuar me teksturën e letrës, me ndjesinë që të jep lapsi dhe letra, por kur kalon një medium tjetër është sikur të mëson diçka nga fillimi, jo teknikisht, por thjesht muskulaturën, ndjesia. Merr rreth një muaj që të zhvillosh të jesh në nivelin siç janë në letër. Pra po thua që pikturat e para digjitale që ke bërë nuk kanë qenë as të arritur apo jo? Jo. Jo. Ku kanë pas defektet nëse e merr një pikturë dhe e shef tani? Më shumë te skica, sepse kur ndërton linjën mund të dalë pak më e vrazhët, më e prishur. Po pra, me ngjyra nuk është se të ke nevojë për aftësitë më dhaja teknike. Thjesht duhet ta mendosh mirë si është, ta hedhësh aty. Duhet një është programe që të zotrosh më mirë pikturën digitale, pra ti duhet t'jesh në djenit Photoshopit ose nuk e di një programit veçan? Duhet t'i një është në mënyrë bazike në që se do t'i futesh, por në që se ke një orimet avancura, sigurisht në dimon, të bëmë të t'jesh mundën, por nuk është se ke nevoj t'jesh mjesër në programet në kompjuter që t'a bësh. Ndër punët e ti më të dashura, është ky portreti një vajzë dhe aziatike. Një ndër punët që më pëlqen më shumë
është një portret një vajze, cilën nuk është e njoh këtë vajzën, e pash në e gjeta në internet, më duk si portret i bukur për të punuar. Dhe një më pëlqen teknikisht, më pëlqen si ka dalë. Po më pëlqen edhe për faktin sepse në fakt çdo punë ka një histori pas saj. Dhe kjo e gjitha varet nga gjendja emocionale e piktorit. Momentin më të bukura që unë punoj janë kur ato kur ndihem më keq. Sepse është një farë qirimi nga problemet që mund të kesh. Dhe kur ti shprehesh artistikisht, shfryn gjithë problemet që mund të kesh gjatë jetës. Për momentin, sa do momentare që tjetë ajo. Edhe një është kjo piktura këtu. Di që është shumë e vështirë ta pyesësh një artist në fakt se cila është piktura jote më e keqe. Po unë do ta bëj këtë pyetje. Ke një që ndoshta nuk e ke realizuar aq mirë sa do doje? Kam, po ato nuk ndodhen. Ata ose ndodhen në një cep të harruar ose në një magazin. Edhe pse është ende student, Enea ka filluar të hyjë në treg falë aftësive dhe këmbgulljes profesionale. Enea, ty të ka shërbyer deri tani, ti je ende student, po sigurisht duke qenë se është diçka online, ti mund edhe të punosh pa pasur një diplomë. Ke pasur kërkesa, qoftë edhe për qef nga familjarë të afërm që më bëjnë një portret mua një gjë digjitale? Po kam pasur. E bukur e kësaj është se nuk është të kërkojnë vetëm portrete. Nëse ti dita reklamosh veten online, ka njerëz që kërkojnë gjëra nga më të ndryshme, nga storyboarde për të kapur filma deri te ku diun concept design për karaktere ose për ambiente ose për objekte. Është prandaj them që është një fushë e cila ke fitim në kemë shumë treg në biznes. Enea ka besimin se edhe në Shqipëri mund të zhvillohet profesionalisht. Ai e ka kuptuar herët se tregu online është i pakufi dhe një mundësi e artë për të ecur në rrugën e konfirmimit si artist.